أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Falënderim të Allahu xhalla fi ula. Përshëndetje dhe selam të qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë rrezimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Do ta përmendim një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën transmeton Imam Muslimi rahimahullahu taala në librin e tij as-Sahih, nga Ubadet ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili thot, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke thënë: men shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Ubadet ibn Samit thot, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: kush dëshmon se nuk ka zot i cili meriton të adhurohet përveç Allahut, pra la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, harrama Allahu alayhi an-nar. Allahu ja ban haram zjarmit me djeg këtë person. Allah ja ban haram zjarmit me djeg këtë person. Një hadith që kanë nxjerrë Imam Tirmidhiu dhe Nesaiu dhe Imam Ahmedi në musnedin e tij, për të cilën hadith thot Imam Tirmidhiu se është hadith hasan gharib, është hadithi i bitaqës, hadithi i asaj karteles së vogël, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu ditën e gjykimit, pra hadithin transmeton Amr ibn As nga pejgamberi që thot, e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut duke thënë se Allahu ditën e gjykimit ka me liru një person prej ummetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para të gjithë krijesave. Do t'ja nxjerrin përpara 99 fletore të shkruajtme. Thot secila fletore e ka madhësinë sa shesin i larg. Të gjitha të shkruara që i ka shkruajtur me laça për këtë person. Dhe Allahu e pyet, a mohon diçka për kësaj që të po? Atë kanë bo zullum me laçë që kanë shtrujt, këtë të fletorët që i pa e të shash, atë kanë bo zullum diçka dhe një me laçë, thot i bidi Ademit, kale la ja rab, ja zot, së më ka bo kërkush pa dretësi. Krejt që ka kanë shtrujt me këtu, këtë i kom vepru vetë. Më thonë, këtë veve që ka shtrujt, që ka bo njët, me laçë që kanë shtrujt, 99 fletore, sa shesin i largë një fletore. Para ndësa janë të mdhaja ato fletorët që janë shtrujt punt. Allah e pyet, a feleke e udhrun, a kina e arsye, më arsyetu për këto që i kiba, punë të këqija dhe më thonë që i kiba. Thot, ja, rab, jo. Atër Allah s.w.t. thot, jo, për kundrazit, ti e ki të këna një punë të mirë. Thot, dhe ty sot nuk të bëhet zullum. Atër janë zeri një kartel të vogël, të cilën shkruan dëshmoj se nuk ka zot i cili meriton të adhurohet pas Allah, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut. Pra la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kartel. Pyet ky robi, thot, ja rab, a thu vallë çka më kry punë kjo kartela e vogël në krahasim me këto fletorat e mëdha me fletushka që janë mbush me punë e mia. Allah subhanahu wa taala i thot, fa innaka la tudhlam, ti nuk të bën pa drejtësi sot. Vendosën 99 fletushka, fletore që i ka mbush robi, një fletush sa është syni i larg, edhe me anë tjetër kjo kartela me fjalën la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, dhe kur vendoset kartela, krejt fletushkat i fluturon në qiell, i fluturon në hapësirë. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka diçka më të rëndë se fjala la ilaha illallah. Nuk ka mundësi me përshu diçka më rëndë se fjala e Allahut te bareke wa taala. Dhe hadithe të tjera që flasin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për atë njeri i cili e realizon këtë fjalë të cilën Allah subhanahu wa taala na ka obliguar neve. Mirpo është cek dhe se kjo fjalë, pra fjala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, është prej çelësave të xhennetit, që e çel xhennetin. Tash pra shot pyetja, a thu vallë çdo çels është i përshtatshëm për çdo send? A thu vallë ka ndaj çels që i çel këtë sendet? Nuk di që ka ndaj çels që i kryen këtë punë. Edhe deri në shtëpisë me çel, edhe kerrin me kall, edhe garazhin me çel, edhe depon me mshel, edhe shkollën me çel, edhe restoranin me çel, dyqanin dhe kështu me radhë. Secila e ka çelsin e vet. Dhe xheneti e ka çelsin e vet. Ajo është dëshmia la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. A ka mundësi me çel xheneti me diçka tjetër pas së çelësit? Nuk ka mundësi. Dhe na e dim prej logjikës dhe prej asaj që e shohmi që çdo çels i ka dhëmt e veta.
Dhe është e patjetërsueshme që ky qels i xhennetit me i pas dhomët e veta të përshtatshme për derën me çel me hin xhennetin Allah subhanahu wa taala. E kanë thënë dietar, cilat janë këto dhomët e kësaj fjale? Cilat janë këto dhomët e këtij çelsi që është i përshtatshëm për me çel xhennetin? Këto janë kushtet që Allahu dhe pejgamberi në për hadithe dhe ajete i kanë caktuar për këtë fjalë. Që në qoftë se njëri e thot këtë fjalë, po si ka kusht në kësaj fjale, nuk është e përshtatshme me çel derën e xhennetit. Nuk është e përshtatshme me kry punën me shpëtu prej dënimit të Allahut te bareke wa taala. Thot Hafidh al-Hakimi në poezinë e tij Sulam al-Wusul ila ilmi al-usul fi at-tauhid, thot وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت فإنه لم ينتفي قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها. Thot janë përmend në Kur'an dhe Sunet, i do të thonë janë përmend 7 kushte me të cilat është kushtëzuar kjo fjalë. Pra 7 kushte që janë përmend për këtë fjalë, të cilat Allahu në Kur'an dhe Sunet i ka përmend. Pra ky çels, kjo fjalë i ka kushtet e saj, i ka dhomët e saj. Që në qoftë se nuk plotësohen këta kushte, nuk i ban dobi kjo fjalë që e thot robit. Nuk i ban dobi që se thot kjo fjalë, la ilaha illallah. Në qoftë se plotëson kushtet, cilat janë këto kushtet fjalës, cilat janë këto dhomë që janë përshtatshme, thot Hafidh al-Hakimi më poshtë në poezinë e tij, thot i përmend 7 kushtet. Al-ilmu wal-yaqinu wal-qabulu wal-inqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal-ikhlasu wal-mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Thot ko 7 kushte janë dituria, ilmi, bindja, pranimi, nënshtrimi, besnikëria, sinqeriteti dhe dashuria. Ka kuptojmë këto 7 kushte. A thu vallë, ka dunë në këto kushtet fjalës la ilaha illallah, kush i nxjerri? Hoxha e përmend Hafidh al-Hakimi në poezinë e tij pa kanal thot fi nususil wahyi haqqan waradat. Në citatet e shariatit për një me janë transmetuar. Argumente e para çka kena për qëllim me diturinë. Në qoftë se njëri e thot fjalën la ilaha illallah, ama nuk e din se çka është të thonë, nuk e ka parasysh se çka është të thonë, për shembull një krishter do me hin islam dhe i thot thuj la ilaha illallah, arabisht veç, ai se kupton gjuhën arabe, edhe thot la ilaha illallah, çu kjo fjalë si ban dobi. Mund të bëjë dobi në dispozitë kësaj dunjaje. La ilaha illallah, tha, shpëtoj, në dispozitë kësaj dunjaje. Po nga hira te Allah, në qoftë se ka ditë se shka kjo fjalë, nuk i ban dobi te Allah subhanahu wa taala. Argument nga Kur'ani, Allah thot fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije fa'lam ilmi. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Pastaj thamë atë në surën Zukhruf, illa man shahida bil haqqi, por pas atyre që dëshmuan me të vërtetën, çka është kanë thënë ditor kjo me të vërtetën, pra me fjalën la ilaha, dëshmuan la ilaha illallah, wa hum ya'lamun, dhe ata e dinin. Ata e dinin se çka të fol. Ata e kuptojnë se çka është për qëllim me këtë fjalë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith, domethënë edhe kanë pru një ajet, një hadith për çdo kusht që kanë përmendur ata. Që e kanë dhënë nga Kurani dhe Suneti. Argument për diturinë nga Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin e transmeton Imam Muslimi nga Uthman ibn Affan se ka thënë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kush vdek duke e ditur, duke e ditë se nuk ka Zot i cili meriton të adhurohet pas Allahut, ka me hinë xhennet. Pra me këta ne e shohim sa i hadithi që e përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam te Imam Muslimi, që kush dëshmon këtë dëshmi, ka me hinë xhennet, është kusht me ditë se çka është të thonë. Nëse nuk e di çka është të thonë, si fan dobi te Allah subhanahu wa taala. Argument e përmendëm hadithin edhe ajetin nga ana Allahu te bareke ve taala. Kushti i dytë, bindja. Me që njëri bindën atë që e thonë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dëshmoj se nuk ka Zot i cili meriton të adhurohet pas Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dërguari i Allahut. Me qeni bindur këta, nëse pas dyshim. Në qoftë se njëri e fol, e thot këtë fjalë, dhe nuk është i bindur, po ka dyshim, alo ka vezvesa apo ajo, ky nuk është musliman. Ky në këtë dunjë mundet me shpëtuar. Se ai thot la ilaha illallah, edhe ndoshta e fal namazin, i bën këtë punë, ama s'ka bindje. Ka dyshim në këtë fjalë, ka dyshim namazin, ka dyshim në xherimin, ka dyshim në islamin komplet.
Kënë këtë dunja mund me shpëtu, se na pijar se këshirna. Nëse i në shakon zemër, se bindja është në zemër. Me po, të Allah e di shakon zemër. Allah e di shakon zemër. Të Allah si ban dobi. Dhe më thonë është kusht jekini. Argument për këtë bindjen. Hoxha Efendi, a ki një argument për Kur'anit që Allah e ka vënë kusht bindjen? Po, thot Allah subhanahu wa ta'ala në surën Hujurat ajeti 15, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Besimtarët vërtet janë ata cilët besojnë në Allahun, la ilaha illallah, wa rasulihi, edhe pejgamberin e tij Muhammed Rasulullah, pastaj thumma lam yartabu, pastaj nuk patën dyshim. Po kishin bindje. Nuk kishin dyshim apo ajo. Po ishin të premtë që çështu është mesela. Me besu Allahun dhe me besu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, dhe luftun me pasurinë dhe trupat e tyre në rrugën e Allahut. Ulaika humus sadikun, ata janë të sinqertit. Argument nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se bindja është prej kushteve të fjalës la ilaha illallah dhe se dyshimi e prish fjalën la ilaha illallah, transmeton hadith Imam Muslimi përsëri nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Pejgamberi ka thënë dëshmoj se nuk ka zot i cili meriton të adhurohet pas Allahut dhe dëshmoj se unë jam i dërguar i Allahut. La yalqa Allah bihima abdun ghayru shakin fihima illa dakhala al-janna. Nuk e takon ndonjë rob Allahin me këto dy fjalë, pra la ilaha illallah dhe Muhammed rasulullah, duke mos pas dyshim, pra s'ka dyshim këto dy fjalë, vetëm se ka me hinë xhennet. Kuptimi i kundërt i hadithit, nëse dikush e takon Allahun me këto dy fjalë, ama ka pas dyshim të këto dy fjalë, nuk hinë xhennet. Nëse s'ka pas dyshim, hinë xhennet. Nëse ka dyshim, nuk hinë xhennet. Por nga kjo hadith e kuptojmë që bindja është prej kushteve të fjalës la ilaha illallah. Pastaj e treta është el-qabulu, me e pranu. Çka e qabulu? Muqtadaha bil qalbi wal iqraru bihi bil lisan. Me e pranu atë fjalë me zemër edhe me e pranu me gojë, edhe me e pranu me veprat tona. Nëse na thëna këtë fjalë, edhe e dina këtë fjalë, edhe jena të bindshëm për këtë fjalë, ama se pranojmë këtë fjalë, nuk e pranojmë jetën tonë me punu me këtë fjalë, s'na ban dobi. Pse? Allahu te bareke ve teala thot në Kur'an surën Zukhruf ajeti 23, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Na kështu kena dërguar në çdo popull paralajmërues prej pejgamberëve dhe kanë thonë njerëzit me dialekt prej tyre, njerëzit kanë thonë na i kena ditë baballarët tonë në këta që na të vepruan. Pejgamberi ka ardhur me diçka nga ana e Allahut, populli ka thonë këtë që na duke vepruar në këtë mënyrë i kena ditë baballarët tonë. Në këtë mënyrë i kena ditë baballarët tonë wa inna ala atharihim muqtadun, dhe na pas gjurmëve të tyre na të shkuan. Pra në qoftë se ka mbet për shembull diçka prej të parëve, diçka e gabuar, dhe pastaj vjen Kur'ani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i paraqitet njeriu, i thot kjo mesela është kështu dhe kështu, thot babën e kum gjetë kështu. Baba jam e kon kështu, a unë nuk e ndryshoj atë që kon baba. Mirë, baba a kon pejgamber, a kon zot, a kon dietar, a çka kon? A kon xhamatli. A ka pas mundësi me pas defekte gabime? Ka pas mundësi. Çish ka ndodhur te Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. Ismail a.s. e kanë lënë fenë e pastër. Po me kalimin e kohës e kanë prish fenë. Dhe deri në kohën e pejgamberit a.s. kur ka ardhur pejgamberi te mushrikët arab, ju ka folë dhe kanë thonë baballarët tonë kena gjetë çështu. Ato baballarët e tyre kanë thonë baballarët kena gjetë çështu. Ato gjyshi kanë thonë baballarët, secili brez ka thonë baballarët. Ama në realitet, nëse shkojna kështu, taj baba i parë mirë kon. Ama te ki baba i funit kam një keq. E tash do të thonë njëri pi baballarëve e ka prish fejen. E tash na jena të sigurt, nuk jena të sigurt. E kur të na vjen Kur'ani dhe Suneti, na do të më çu durt. Nuk ka baba, ka thonë filani alani. Ka thonë Allah, ka thonë Ibn Qayyimi, el-ilmu qala Allahu, qala ar-rasulu, qala as-sahabatu hum ulul irfan. Ditoria është, ka thonë Allahi, ka thonë pejgamberi, kanë thonë sahabët. Çarç.
Piqëstive 3 dhe e marrë në fe. Që të në kanë pru feje neve. A ka mundësi të baballarë tonë pas diçka gabim? Ka mundësi. E kur të vjere Kurani, edhe suneti pejgamberit sallallahu, na e pranojnë, pa tjetër na e pranojnë. Në qoftë se pranojnë, vjen te ke kushti. Kabuli, që është e kundërta e refuzimit. E është problem. E tash ka prej veprave që në qoftë se na nuk i pranojnë, do na pifej, Allah i na rujt. E ka prej veprave që në qoftë se si pranojnë, hinë të gjunat e mëdha. E ka të gjunat e vogla, ka prej bidate dhe kështu me radhë. Pra varësisht puna, vepra për çka bëhet fjalë, që ashtu e marr në gradën. Për shembull, na i thënë dikujt do me bëu për shembull talak, ose do me nda pasurinë, ose do me bëu martesën, ose kujt diçka. Na i thënë Allah i ka thonë kështu dhe kështu dhe kështu. Ai thotë jo, kanuni i lekës thotë çështu. Unë e punoj me kanunin. Ka dalë kjo mesela e madhe, nuk ka mesela e vogël. Kjo hyn te mesela e kufrit. Dikujt i thënë, ka thonë Allah i kështu, ai thotë po më ka thonë hoxha çështu ne. Edhe hoxha ka argumentuar me diçka ashtu. Tash hina ky hoxha a ka argumentin diçka për Kur'an për sunet ajo? Ka mundësi u ka argumentuar me Kur'an, me hadith, am hadithi është i dopt. Na këta nuk e çuja që ka dalë për feje. E çuja gabimtar. Për shkak se e kena hadithin e saktë. Mirë, po në qoftë se ai u ka argumentuar me krimë vet. Çështu më mendja mua. Edhe ti ja ve Kur'anin, ai thotë jo se pranoj. Po këto problem me pranimin që është prej kushteve të fjalës la ilaha illa Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në argument për këtë pikë me një hadith nga Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu që ka dhënë hadithin e Buhariu dhe Muslimi tha pejgamberi. Shembulli i asaj të cilën Allah më ka dërguar mua prej udhëzimit dhe turisë është sikur shembulli i një shivi të madh që bie. فأصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلأ والشعب الكثيرة. Thot shembulli i asaj të cilën ka dërguar Allah prej diturisë edhe udhëzimit është sikur shembulli i shivit të madh, i cili bie. I cili bie në tokë. Thot prej tokës ka tokë e cila është e mirë, e pranon ujin dhe i nxjerr të mirat. Tha ka prej tokës e cila e pranon ujin, e ma ujin me pas dobi të qerë, ama nuk nxjerr të mira. Dhe ka tokë që as nuk nxjerr të mira, as se pranon ujin. Kështu është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi e ka pru udhëzimin nga ana Allah subhanahu wa taala, edhe diturinë. Ka prej njerëzve që e merr diturinë, edhe ju jep qerve. Edhe e merr për vetë i shpëton, edhe jep tjerëve me shpëtuar, këto janë dietartë. Pasues e pejgamberëve. Ka prej njerëzve që e marr diturinë, shpëtojnë për veti. Ama nuk kanë ku vetë qerve me shpëton, ama vetë shpëton. Ka prej njerëzve as nuk e marrin për veti, as nuk e shpëtojnë tjerëve. Një lloj njerëz ku lloj tokës. Tokë e cila e merr ujin edhe jep të mira, tokë e cila e merr ujin po s'jep të mira, për vetë shpëton, dhe tokë që as ujin se merr, as qerë si shpëton. Kështu janë edhe njerëzit. Njerëzit që e marrin diturinë dhe udhëzimin dhe japin tjerëve, edhe vetë shpëtojnë, edhe tjerët i shpëtojnë. Njerëz që e marrin udhëzimin, shpëtojnë vetë, tjerë s'ka ku vetë me shpëtuar të tjerë. Njerëz që as nuk e ndëgjon bela hadithin e pejgamberit edhe fjalën e Allahut, edhe nuk mundohet që nëse ka dëgju me ia dhënë të tjerëve. Thot pejgamberi, kështu janë llojt e njerëzve. Thot fadhalika مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Thot ato dy lloj njerëzve janë llojat e njerëzve të cilët e kanë marrë diturinë time dhe kanë pas dobi për vete. Dhe shembulli i atij i cili lem yarfa bidhalika ra'sa, i cili s'ka pas dobi për asaj që kena marrë na, që kena prunar, s'ka këshirit, thot wa lam yaqbal huda Allah, dhe s'e ka pranuar udhëzimin e Allahut. Do të thonë për kushteve me pranuar. Ky s'e ka pranuar udhëzimin e Allahut te bareke ve taala dhe nuk ka pas mundësi me udhëzuar. Kushti 4 el-inqiyad, nënshtrimi. Me u nënshtru kësaj fjale. Çish me nënshtru? Po fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, krejt feja jon ka të bëjë me çka fjalë. Namazi, agjërimi, haxhi, urdhni të mirë, dalimi nga keq, leximi i Kuranit. Krejt punë, urdhrat dhe ndalesat janë me këtë fjalë. Nëse na e thojna, kena bindje, e pranojna, ama si nënshtrohemi? Sigur me gazën. E pranojna që kena gaz, i na bindur që ai është gaza jon, e dina që është gaz, ama gaza thot ban një punë të pse bëj. Ai atë ban dobi kjo te gaz. I thot gazën ti du, unë ti një që e gaza ja, të pranoj si gaz, ama nuk nënshtron atij. Kur të rëznoj shtynës nënshtrona. I thot Allah, e di që ti je Zoti, të pranoj ti si Zot,
Jam i bindur që ti je Zoti, e di që ti je, jam i bindur dhe të pranoj si Zot, ama nuk në shtrona. Allah i thot bërë namazin, pse baj. Zekatin, pse jap. Agjerimin, pse agjeroj. Haxhin kur shko pasuri, nuk e baj. Urdhron të mi ndalon nga e keqa, se baj. Lufta rrugën e Allahut, nuk e baj. A i bën dobi bindja, a i bën dobi që e njeh Allahin, a i bën dobi që e ka pranuar Allahin, a i bën dobi që është i bindur në Allah, si bën dobi. Pse? Se ka nështruar Allah subhanahu wa taala. E Allah te bareke ve taala ka pru ajete për këtë pitë, thot Allah subhanahu wa taala: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو مسلم ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Kush e dorëzon vetin Allah, pra kush i nënshtrohet Allahut subhanahu wa taala, duke qenë bëmirës, ky njeri është ka për litarin e fortë. Ky njeri është ka për litarin e fortë që s'ka shkëputje. Pra ky njeri është në të mirë. Me po në qoftë se nuk i dorëzohet Allahut, nuk i nënshtrohet Allahut subhanahu wa taala, nuk i bën dobi te Allahu te bareke wa taala. Një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që transmeton, që argumenton për këtë pikë për nështrimin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Nuk ka besu njëri për juve përderisa epshi i tij të jetë i nënshtruar ndaj asaj që ka marrë dhunë. Nuk ka besu njëri për juve përderisa epshi i tij të jetë i nënshtruar ndaj asaj të cilën ka marrë dhunë. Pastaj është besnikëria, me qenë besnik, e cila është kundërta e përgënjeshtrimit, e rrejnës. Më kon besnik ndaj kësaj fjale, që vjen nga ana Allahu subhanahu wa taala. Pse Allahu te bareke wa taala thot në Kur'an në surën Ankebut: a mos vallë mendua njerëzve që do të lihen të qetë thonë besum në Allahun, pastaj nuk kanë sprovu, na me të vërtet i kina sprovu ata që kanë qenë për atyre, dhe na me të vërtet kina me qitë pa kush ka qenë besnik i sinqert. Së në rahati se cili thotë unë jam musliman, në rahati se cili thotë unë jam besimtar i më i mirë, po kur të vinë vështirësitë, tregon besimtar. Kur ka lufta Uhudit, kur janë taku dy ushtrit, munafikat e kanë pas zorin. 300 munafika për mas. Sahabët tjerë, 700 veta, kanë qëndru. Këto që kanë qëndru, të kanë dëshmu vetin, pra dëshmia e besnikërisë ti njëme e beson Allahun te bareke wa taala. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: in sadaka la yadkhulanna al-janna. A përmendën dia hadithin e Damam ibn Thalabes, që ka ardhur ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ja Rasulullah, as nuk kam shtu, as nuk kam e paksu. Pejgamberi sa ka thonë: in sadaka, në qoftë se e tha të vërtetën, sot urrejt, ka me hinë xhennet. Me në rivajet e përmendëm dje. Në qoftë se e ka thonë të vërtetën, pra nuk është urrejt, ka me hinë xhennetin. Pra kjo është një prej pikave të kushteve të fjalës la ilaha illallah, pra besnikëria. Pastaj el ikhlasu, sinqeriteti. Me qenë i sinqert me Allahun te bareke taala. Mos me pas dyftërsi ndaj Allahut te bareke taala, as prej të voglës, as prej të madhe. Thot Allahu subhanahu wa taala: ala lillahi dinul khalis. Me të vërtet feja është sinqerisht veç për Allahun te bareke ve taala. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Dhe ata surën Bejina, dhe ata nuk urdhnun pos që ta adhurojnë Allahun mukhlisin sinqerisht lahu ad-din hunafa. Fejn ta bëjnë adhurimin tonë këtë për Allahun hunafa, hanif, që përmendën, më kon njëri pastër i anuar nga ana Allahut, i kthyer ka Allahu, duke ja kthy shpinën të gjithë sendeve tjera pas Allahu te bareke wa taala. Për sinqeritetin prej haditheve, argumenton hadithin që ka nxjerr Imam Buhariu nga Ebu Huraira radhiyallahu anhu, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: as'adu an-nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: njeri më i gëzueshëm me shefatin tem ditën e gjykimit ka me qenë njeriu i cili thot la ilaha illa Allah sinqerisht prej zemrës vet. Sinqerisht prej zemrës vet dhe prej vetës së tij. Edhe e shtata el mahabbatu, me dash këtë fjalë. Me dash këtë fjalë dhe ajo që kuptohet prej kësaj fjale. Me dash këtë fjalë dhe ajo që kuptohet prej kësaj fjale. Tha Allahu te bareke ve taala: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ka prej njerëzve të cilët kanë marrë Zotin apo Allahut, i dojnë ata që dojnë Allahun. E dojnë ata sikur dashurinë ndaj Allahut. Thot walladhina amanu, kurse ata që kanë besu ashaddu hubban lillah. Dashurinë ndaj Allahut kanë më të madhe. Sendin më të madh që e dojnë Allahun te bareke taala. E kur duhet Allahu dhe pejgamberi, pra është për qëllim fjala la ilaha illallah dhe Muhammedur Rasulullah, të gjitha sendet që kuptohen prej kësaj fjale do të mu dasht.
Në qoftë se ka defekt të fjala la ilaha illallah. Pra në qoftë se thëna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ama e urrejnë namazin, se dhe në fjallë la ilaha illallah. Në qoftë se thëna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ama e urrejna mjekrën, kina defekt. Në qoftë se thëna la ilaha illallah dhe urrejna misfakin, këto ka defekt. Pse? Se misfaki është pejgamberi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se thëna la ilaha illallah me urrejna muslimant, i dëna qafirat, s'ban dobi kjo fjalë te Allahu te bareke ve teala. Pra është prej kushteve me dasht për Allahun te bareke, me dash këtë fjalë dhe ajo e cila kuptohet prej kësaj fjale, prej veprave dhe njerëzve të cilët e realizojnë këtë fjalë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith që argumenton për këtë fjalë që kanë dhënë Imam Buhariu dhe Muslimi nga Anas radhiyallahu anhu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun man kunna fihi warada bihinna halawat al-iman", trasende kush i gjen te vetja e tij ka me shiju lezetin, knatësinë e imanit. E para, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, që Allah dhe pejgamberi të jenë më të dashur në zemrën e tij prej këtë tjerëve. Allah dhe pejgamberin me i dash më shumë se pikëtëve. Mos me krahasoni dashuri me këtë dashurinë që kena ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuhibba al-mar'a ma la yuhibbuhu ila lillahi. Dhe ta doje dikam prej njerëzve, apo mos ta doje për diçka tjetër pas Allahut. Ta doje për Allah. Ta doje fi sabilillah. Wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri ba'da in anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Dhe ta urreje mu kthin kufër pasi që Allah e shpëtoi, çish urrejn me fuk në zjarr. Pra mos ta doje mu kthi kufrin në pet. Pra me pas dashurinë për Allahun, për pejgamberin dhe për besimtarët dhe për fenë e Allahut te bareke ve taala. Pra këto shkurtimisht ishin kushtet e fjalës la ilaha illallah. Që njëri nëse ka defekt një prej kushteve, e ka defekt besimin e vet. A është kusht secili musliman me i ditë me argumente? Nuk ka kusht. A është kusht që secili musliman tashmë me vetë mi thon, cilat janë kushtet e fjalës la ilaha illallah? Po es kujt di, thotë nëse di. Tash ai thënë këtë njëri që qafira? Jo, si thënë. Pse? Se qëllimi i këtij kursi është me i pas në vepër. Nuk është qëllimi me i pas në dituri. Dituri i kanë xhallar, i kanë dietar, i kanë njerëz të dijes. Mirë po xhamatlit, edhe muslimanët e thjesht duhet me i pas në punkt me vepra, me dasht. Kur i thosh, si ti musliman kur ta ndash, më thon, a e do fjalën la ilaha illallah? Po e du. A e do namazin? Po e du. A e do sendet që kupton për fjalës? Po i du, si urrej. Kuptohet kjo? A e di çka fjalë la ilaha illallah? Po la ilaha illallah do të thon, nuk ka zotë që meriton ta adhurosh pas Allahut subhanahu wa taala. A e pranon këtë fjalë? Po e pranoj. A i nështron kësaj fjale? Po i nështron kësaj fjale. Mirë po, a i di argumentet? Valla si di. Dhe më thamë, diturin që në kalon neve Allah është send për me arrit të puna. Dituria nuk është qëllim vetë. Se dikush që i dim të më argumente, ama nuk i ka, si bani dobi. Dikush i di, thot, kushtet e fjales la ilaha illallah janë dituria, nënshtrimi, pranimi, dashuria, edhe me radhë, sinceriteti. Ama në punë si ka, e urrejnë fejnë a Allah, s.a. Nuk është i sinqert, nuk e pranon fejnë, nuk i nështrot Allah, nuk i vepron unën që ka thënë Allah. A i bën dobi dituria që i ka? Jo. Ama dikush që se ka diturin, ama i ka punë, i bën dobi. Pse? Se qëllimi është puna. Allah në ka thënë neve falë namazin. Në që se dina me falë namazin, po si dina argumentet për me falë namazin, në nuk e dina argumentet që kjo rukuja është ruku për shkak se ka thënë pejgamberi kështu. Sejdja është sejdë për shkak se ka thënë pejgamberi kështu. Ama e dina sejdë, rukuja ruku. Argumentet e di hoxha. E tash nëse hoxha e din argumentet, ama se fal namazin, a i bën dobi dituria? Nuk i bën dobi dituria. Pra dituria është vesile për me arrit të puna. Në qoftë se na arrit të puna, elhamdulillah. Pra qëllimi është me i pas ton njëjtën tonë për dishme kushtet e fjalës la ilaha illallah. Po, me pas në vepra ndaj Allahut te bareke ve taala. Elusme Allahun që Allah të na ruan besimin ton, të na i forcon këto kushtet në zemrat tona, të nështrojmë maksimum Allahut te bareke ve taala. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.